Faleminderit shumë këtë nderuar dhe mirësejgjem me provitën e sot, vecila gjithashtu po realizohet drejt për drejt. Duke marrë parasysh faktin se ditë më parë u bë një zhurmë e madhe rreth propozim ligjit të veprimtarisë mjekësore dhe gjithsesi ligjit për mbrojtjes shëndetësore, normal që edhe ne e pamë të rrugës që këtë emision t'ja dedikojmë mu kësaj teme. Por detajet, normal nëse qëndroni me ne dhe nëse në ndiqni, vetëm të theksojmë se në provita ishin tëftuar edhe mjaft persona tjerë, mjek, përfaqësues të odës, të shoqatave, të sindikatës, normal ca prej tyre drejt për drejt nga ana ime, ca prej tyre nga i ftuari ynë, i cili është njerit edhe zëvendës nën kryetar, ose më sakt zëvendës kryetari i Odës së Mjekëve, doktor Ilber Besimi. Prandaj, në studio dhe të keni mundësi shikues të ndëruar të dëgjoni këtë temë rreth këtyre rrisive, por vetëm me doktor Ilber Besimin, zëvendës kryetari i Odës së Mjekëve. Ndërimet e mia, doktor, mirë se erdhët në provita. Mirë se u gjeta, dhe gjithmonë është e kënaqësi dhe me kënaqësinë më të madhe i përgjigjem ftesës juaj së vdije, si emision më i vjetër që merret me problemet shëndetësore dhe për krah mjekëve vazhdimisht në informim të drejtë për drejtë për çdo problem, hall dhe sfidë që ne na paraqitet në rrugtimin tonë të përbashkët, edhe si mjek edhe si pacient. Faleminderit që ndatë kodë, më thënë, edhe për ju vendoshta keni qeni angazhuar, nga se edini edhe vetë se përveqeni kirurgin edhe shefi repartit të kirurgjise, keni pun plot, por me gjithatë erdhët sonde në provita, për të qenë këtu dhe për të trajtuar risit, nuk do them për ligjin, nga se akoma është propozim ligj për veprimtari mjekësore, diçka që është risi momentalisht, dhe nga ana tjetër propozim ligj për mbrojtje shëndetësore. Për pikën e dytë, do thoja se motiko jemi duke folur, keni folur edhe ju edhe kolegët e juaj në provita, por asë si ky ligj të miratohet ashtu si që ju po propozoni, ashtu si që mjekët, oda e mjekve, shoqatat e ndryshme të mjekve, sindikata e kështu me radhë. Gjatë gjithë kohës, disi, lërish mund të them, nuk jeni të knaqur me atë që po u afrojnë institucionet kompetente rreth kërkesave të juaja, por normal dojë le juve fillimisht të nasqaroni për risin e parë që kemi të bëjmë me propozim ligjin për veprimtari mjekësore. Një propozim të këtidh, nuk e keni pasur deri tani, por normal duhet në sharoni se qëfar konkret përmban këj propozim, nga kush u propozua përveç Odës së Mjekëve, u konsultuan mjekët tjerë, shoqata tjera, apo thënë mësak vetëm Oda e Mjekëve ka propozuar një nen, mund t'i themi një nen kështu ose një qështje të këtij? Në fakt nuk është nen, është komplet një ligjëri për veprimtari mjekësore, një draft verzion që është tani në shqyrtim publik. Për të thënë të drejten, është një ligj që në maqinërinë e veriut nuk ka ekzistuar më parë, por nuk ekziston edhe në rajon. Si Oda e Mjekëve, në këtë çështje, në këtë problematik, nuk mund të themi se e kemi bërë sot për sot. Kjo është një verzion, një punë që bëhet nga viti 2015, e këndej, më thënë, realisht, shumë kolegë të mi, edhe para prakisht, kanë punuar me këtë ligjit, janë konsultuar në përpilimin e këti ligjit, që Oda e Mjekëve e dha si propozim, janë konsultuar, kuptohet, edhe profesor të fakultetit juridik, edhe profesor të fakultetit ekonomik, më saktë të financave, kështu që në Odën e Mjekëve, në për organet e saj, në për komisionet gjejtëse u përpilua një komplet një liqë, një draft verzion. Dhe për hirë të vërtetës, aj draft verzion ju nda edhe ministrit para prak të shëndetësis, edhe këti tani aktual, dhe grupeve, në fakt, komisionit për shëndetësi pranë Parlamentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, dhe u njoftuan të gjithë organet kompetente shtetërore në lidhje me këtë draft verzionin e ligjit. Qëfar përmban këtë draft verzionin e ligjit, aqë më tepër nëse theksua që në vendin tonë nuk ka egzistuar, po edhe në vendet e tjera, më stem tani, jashtë... Të rajonit. Vetëm të rajonit, për jashtë përendim nuk di si që ndronë, qëfar përmban këtë edhe qëfar po kërkoni, doktor? Në thënë, e pa amë të rrugës, ne si Oda e Mjekëve, edhe para arsit e mi gjithësësi, dërisa ekziston të një liqë për mbrojtjen e të drejtave të pacientve, që është funksional mëse 12 vjetë,
ishte rrugës si ana tjetër e medaljes, punëtorët shëndetësorë dhe mjekët, të edhe ata të mburohen me një farë lloj zgjedhje ligjore ku do t'i kenë të parapam obligimet dhe të drejtat e tyre në një ligj adekuat gjegjës. Ligj të posaçëm, domethënë. Ligj të posaçëm. Edhe më njëherë me të vërtetë, m'falni që po ndërprej, po po m'habit fakti se nuk mund të hynë edhe ky si nen në ligjin për mbrojtje shëndetësore, po patjetër është jetë ligj për mbrojtjen shëndetësore. Në veprimtarisë mjekësore, në fakt. Do të thënë, me gjithë konsulencat tona, do të thënë të gjithë aty në që ishin të involvuar në këtë draft version, ishte se ne duhet të bëjmë një liq që do të mburë, liq apostafat për këtë veprimtari, dhe në konsulencë kuptohet edhe me odat tjera, edhe të stomatologëve, të farmacistëve, po am të rrugës se duhet të përpilohet ligje gjegjëse për çdo veprimtari, dhe këtu ne pam i lënë mbas dore, si punëtor shëndetësor kuptohet edhe motrat medicinale. E këtu të ishte ndërhyja, përfshihen me këtë ligj edhe motrat medicinale edhe pjesa tjetër mjekësore për shembull kemi apo jo edhe laborante dhe do të thënë pjesa e personelit tjerë mjekësor, motrat medicinale, teknikët mjekësor, laborantët e radiologjisë, ata që janë realisht punëtorë shëndetësor, ne edhe ato kërkuam për ata të jese një liq apo stafat. Por këtu në këtë draft versionin momental që ekziston, për hir të vërtetës që nuk është ai ashtu siç ne e kemi propozuar si ode mjekëve, që ishte për përpilim fillestar, dhe kërkojmë që gjithë këta punëtorë shëndetësor të rregullohet statusi i tyre në shoqëri me ligje apo stafate gjegjëse. Këtë pamë të rrugës, duke i analizuar gjithë këto rrethana që ndodhin në shoqërinë tonë, ne jemi të vetëdijshëm për ikjen e personelit mjekësor, sidomos të motrave medicinale, teknikëve dhe mjekëve, dhe duke i parë ato të dhëna dhe ato statistika që ne i analizuam në odën e mjekëve, dhe e pam të rrugës që të ngritim zërin dhe të ngrisim këtë çështje në organet kompetente, dhe nga ana tjetër faktet tona i bazojmë edhe në faktet që janë aktualisht zyrtare nga Organizata Botërore Shëndetësore, ku numri i mjekëve edhe paraprekisht me regjistrimet e fundit që i ka bërë, hulumtimet e fundit Organizata Botërore Shëndetësore, ne jemi dikund me në nivel të Kazakhstanit, e kështu me radhë nga nivel nga rajoni evropian. Pra ne pam të udhës që të në një farë mënyre, këta punëtorë shëndetësor të gjehet mënyrë të motivohen, që të ngelin në shtetë, por jo vetëm motivim material, por edhe motivim me të drejta dhe obligime që i kanë ata konform një ligji që do t'i mbrojë dhe do t'u japë detyrime, kuptohet. Drejtat e pacientëve i di, nëse jo të gjitha, disa herë kemi komentuar, ata kanë të drejtë të akuzojnë mjekun, kanë të drejtë të ankohen tek mjeku, e shumë të drejta tjera, të androjnë mjekun ashtu si që i konvenon, kur i konvenon. Po, çfarë mjekët po kërkojnë, cilat janë ato drejta që po i kërkoni, doktor? Se, me të vërtet, një kod gjatë jeni duke kërkuar leqë për mbrojtjen e të drejtave të juaj, apo ja që akoma nuk, a disa ere kemi promovuar edhe në provita si propozim leqë, po nuk di deri kur do jetë propozim leqë, jo leqë. Bëjmë fjalë tani për një draft version që gjendet në RN, dhe më thënë, në shqyrtim publik. Dhe si shtash pak më parë, nuk është ai njëti që ne e kemi propozuar, ka disa ndryshime dhe prandaj i bëm thirrje në për vefaqen e odës së mjekëve, në për rjetet sociale, që çdo mjek të japë vërejtjet e veta në RN, të japë kontributin e ti për korrigjim dhe modelim. Që nuk e pranuan draft versionin e juaj komplet, ashtu si që e keni propozuar? Edhe në qka dalon? Mendoj se draft versioni jonë dalon në disa pika që realisht në i pamë si kyqe dhe insistojmë që të futen në atë ligjë, janë pagat e punëtorëve shëndetësorë, në fakt pagat e mjekëve, dhe të drejtat dhe obligime që i kanë për punën shtesë. Dhe këtu janë ato dalimet esenciale të dy verzioneve të ligjit për veprimtarimi mjekësore, dërisa
Për moment, Ministria insiston dhe ajo të regulohet me marrëveshje kolektive dhe me ligjin për mbrojtje shëndetësore. Përsa, Oda e mjekve insiston që kjo pun të regulohet me ligjë dhe ashtu të ngjelë. Ne këto i bazojmë në disa fakte që mendojmë se i kemi si të drejtë reale. Njëra është se jo gjithë mjekët janë pjesëtarë të sindikatit, i cili do lloj sindikati. Po se kemi dy sindikata më duket të mjekëve. Dy, tre kemi sindikata. Dy, tre më tepër, por një ot mjekëve kemi. Po, kemi një ot mjekëve. Kemi një marrëveshje kolektive ku realisht nuk i përfshin gjithë llojet e pagave dhe si zakonisht mjekët në këto marrëveshje kolektive dhe në këto sindikata majorizohen, domethënë shkaku i numrit të vogël të tyre kur shqyrtohen problemet në lidhje me pagat dhe obligimet dhe detyrimet e mjekëve. Si zakonisht në ngelin të cunguar, nërsa Oda e mjekëve mu këtë probleme ka. Ne të kuptohemi, ne nuk duhem të marëm rolin e sindikatës, por ne duhem të shqyrtojmë statusin e mjekëve në shoqëri që e meritojmë. Paradoksi është aq më i madh sa që një mjek i ri që punsohet në ndonjë institucion, apo privat, apo publik, paga e ti... Tani, ti komparojmë, dhe me thonë, me ato publike që, si zakonisht, kemi si të dhëna oficiale, paga e një mjekut, ndo njëherë është me vogële dhe se një tekniku mjekso. Dhe me thonë, dhe kjo me marveshjet kolektive që egzistojnë, mendojmë se nuk e meriton një mjek me shkollimin që e ka bë, mos kese pak që do t'i mundsoje të vlerësohet punë e ti. Nuk do kaloni ka që letë kur jemi të pagat, po fliten shifrat më dha për shtetin tonë, për shemë nëse krasojmë, mjekët kërkoj 1.500 euro, do theme euro se me numra, sa i bje, 150.000 nuk e di, më korrigjoni ju lutem, nga nga tjetër edhe motrat po që se i pyesim edhe ato kërkojnë pag më të më dha, edhe personelit tjetër mjekësor, e kështu me radhë. A mund të nga tregoni tani edhe publikisht, si e keni kalkuluar, si e keni gjetë atë, mos tem, ku e keni shpik, po si keni vendosë të kënje shumë e tidhë, që një mjek të tjetë, të themi të nesëvën, i knashur me punën, do të qëndroj këtu nëse merë kaq rogë për cilën ju keni kërkuar. E pas ta i ndalje misja do ju japin apo jo, dhe sa do zgjatë diri sa do jemi një rogën e ty. Nga se nëse na pyet një edhe unë, do jemi knashur me rogën cilën e marë. Kuptohet, ne, gjdo njëni nga ne nuk jemi, dhe është shumë njërzishme, mos të jemi të knaqër me gjenjen, atër nuk do të këshim pas progres në asë një lëmi nësi ishim të knaqër me status quo. Dhe thënë, më pyetët se si erdhëm dheri të këto shifra. Në propozim ligjin që ne e propozuam për veprimtarim mjekësore, morëm të dhënë oficiale statistikore që është në shtetë, ajo është rroga mesatare që është në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe këtë e shumëzojmë me koeficient të arsimit që të gjdo mjeku që e bënë punën e ti. Dhe këtu të jemi shumë transparent. Ne propozojmë të zgjidhet kjo lloj page minimale në të gjithë nivellet e mbrojtjes shëndetësore. Si primare, sekundare dhe terciare. Një mjek i ri, i përgjishëm, që sot do të kishtë mbaruar fakultetin dhe të kishë fituar licencën për punë, të ketë koeficient 2.5. Ose sa pak, për shemë, sa para? Dhe nëse e shumëzim rogën mesatare, që është dikun 24.300 si edhe në oficiale, dikun të 60.000 dinar. Êshtë edhe në oficiale, zoktor, se së mund të themi se në gjithë e marinë. Êshtë edhe në oficiale statistikore. Letë qëndronë, ashtu në regë. Ashtu referohemi. Ashtu letë qëndronë, në regë. Dhe me thënë, dikun të 60.000, një mjek në specializim, që tani për moment me marveshjet kolektive, ati kur shkonë në specializim, i zvoglohet roga, jo nuk i rritët, të kese koeficient 2.7, një specialist 3.5, dhe një subspecialist 3.7. Do të thotë se paga më e madhe të një subspecialisti do të ishte rreth 100.000 denar. Që ne propozojmë si pak që do të ishte meritore për mjekët në pajtim me shkollimin që e kanë bërë dhe investimin për të arritë. Nëse referohemi numrave tani, dhe nëse i marëm Amerikanët si zakonisht janë të mirë në numra dhe në statistika, për shkollimin e një
mjeku në Shtetet e Bashkuara harxhohen nga 260.000 deri 360.000 dollar. Për një specializim nga 190.000 deri 230.000 dollar. Nëse marrëm në mesatare diku të gjysë milioni dollar kushton edukimi i një specialist. Deri tek titulli më i lartë, subspecialist. Po, subspecialist. Tek ne si qëndron puna? Do të thonë, ja ta marrëm tek ne gjysmën e asaj gjëse. Harxhimet që realisht. Mendoni që aq bën? Një ndër shkollimet më të shtrejta që bëhen janë ato të mjekësisë. Dhe një mjek me pagat e tanishme që ta ktheje investimin që ka bërë për edukimin e tij, e dini sa vjet i duan? 35 vjet. Dhe kur i marrëm kështu numrat, i vëmë në tavolinë dhe i diskutojmë kështu haptës. Pastaj mjeku gjatë gjithë kohës duhet ende të studiojë, të mësojë. Bëjmë fjalë se çdo mjek duhet të ketë edukim të vazhdueshëm mjekësor dhe për të vazhduar licencën e tij duhet në çdo vit të grumbullojë nga 20 pikë nga edukime të ndryshme. Nëpër seminare, kongrese, nëpër edukime. Këto nuk i llogaritim në atë sumë të përgjithshme. Do të thonë me rrogat që aktualisht ekzistojnë në Maqedoni, një mjek të kthejë investimin e vet, i duhet 35 vjet punë, mos haje, mos pije, mos paguaj asnjë, të dhënë ndaj shtetit, ndaj obligimeve familjare, kështu me radhë, vetëm të ndaje anësh pagat që do t'i marrë, mbas 35 vjetë të kthejë investimin që i ka bënë e vetë. Doktor, besoj se nuk do më keq kuptoni, por për ta trajtuar mirë, për të nashqaruar, se besom një apo jo nëse gjithë e dimun, para se gjithë them zotin arrujt, po mos në lasht pa mjek, do me thënë ju, s'ka diskutim që e keni si pas me, apo rolin më kyç në si profesion, apo jo, se pash zotit jeni me njerë ju në aspekt të mirëmbajtjes shëndetit e kështu me radhë, por ndoshta për profesionet tjera, do thonë se po dhe ne kemi studiuar, edhe ne kemi mësuar, po dhe ne kemi investuar, dhe gjatë gjithë kohës kemi nevoj për paga më të larta. Jo, rastisht po ju them këto, ose po ju pyes këto çështje, ose këto pyetje që të na i tregoni se si dhe pse duhet, do me thonë, një mjek të ketë 1500 euro rok, ose 1000 euro, unë ashtu do them, se po tingëllon shumë, një shumë e madhe, se sa me 100.000 denar. A nga ana tjetër, nëse i pysim motrat, teknikun tjetër personal, mjekësor, e kështu me radhë, ata do thonë pse vetëm mjekët, ose pse vetëm mjekët duhet të kenë, do me thonë, rokë kaqë të madhe, kur edhe ne jemi pjesë e tyre, ose dora e djathë e tyre. A jeni duke mbajtur ju llogari edhe për personelin tjetër, dhe si shkon tash këtu rroga, sa duhet të ketë si pas jush, si pas odës të mjekëve, të themi edhe sindikatës, apo jo se ju bashkëpunoni ma mërmenja. Dhe ne vazhdimisht jemi në komunikim. Apo në mbroni edhe interesat e personelit tjetër? Vazhdimisht jemi në komunikim me gjithë odat aktuale në Maqedoni, si që është e stomatologëve, farmacistëve, dhe tani oda e motrave medicinale, teknikëve dhe laborantëve. Dhe vazhdimisht jemi në komunikim, jemi në koordinim dhe ne kuptohet, kur bëjmë fjalë për rritje pagash, tani obligimi im si zëvendës kryetar i odës është fillimisht të bisedoj për mjekët, por asesi pa i haruar dhe i lanë anësh gjithë punëtorët shëndetësorë, si që i cekëm edhe në fillim të emisionit, ata që janë. Kuptohet, veprimtaria mjekësore nuk është punë individuale, por është punë ekipore. Dhe tani çdo ditë më tepër sistemohet si një punë multidisciplinare. Dhe ne bashkëpunëtorët tanë mjekësorë dhe personelin tjetër mjekësorë, në asë një mënyrë nuk duhem të i harrojmë dhe të i lëmë manësh, që ata ngelin me pagat aktuale që i kajnë për moment, dhe mos mund të avansojnë në pagat e tyre. Kuptohet, çdo punëtor shëndetësor duhet të marrë pagat simbas nivelit të arsimimit. Nuk duhet të harrojmë faktin se gjatë gjithë këtim në bisedimeve, ne kemi motra medicinale që kanë të kryer fakultetet të infermeris, bacholar të infermeris, dhe ato janë të nivelit të arsimimit të lartë. Por nga në tjetër kemi edhe motra medicinale që kanë përvoj shumë të madhe, që kanë paga jashtëzakonisht të ulta, që realisht duhet të ngriten këto. Dhe në gjithë këto probleme janë ata që ne identifikuam si probleme të sistemi shëndetësor. E mira nga gjithë kjo është se, si shtonë kolegët e mi psikiatrë, gjdo problem zhidhet në moment kur e pranon fillimisht se e ke.
është e mira se organet kompetente shtetënore e kanë pranuar më në fund. E kanë pranuar më në fund se ka problem me sistemin shëndetësor. A e pranuan draft versionin e juaj apo e ndryshuan? Do të thënë draft versioni u thash se nuk është i njëjtë, por ne insistojmë tani se derisa është si draft version dhe është në shqyrtim publik, ne insistojmë në versionin ton që shumë kolegë të mi dhe shumë ekspertë të lëmijëve të juridikut dhe të financave kanë punuar në versionin që Oda e Mjekëve e përgatiti dhe ne realisht u dham një draft version shumë të mirë, bile një pjesë e përpunuam edhe për mjekësinë primare, se të thënë të drejtën, nuk e kishim para parë në versionin e parë që ishte bërë, dhe i përpunuam që të kyqen edhe ato, se ne nuk duhet t'i harrojmë se mjekësia primare realisht është barriera e parë dhe kontakti i parë i çdo pacienti me mjeku. Dhe nuk duhet anashkaluar punën që bëjnë kolegët e mi në mjekësinë primare derisa nga data 1 deri në data 7 kontrollon nga 120-150 pacient, nuk është punë e vogël. Do thënë, dhe derisa ata do ta bëjnë punën sa më mirë që mund ta bëjnë dhe do të kenë mundësi të bëjnë aftësitë që i kanë ti veprojnë drejt për drejt. Ne në nivele tjera të mbrojtjes shëndetësore do të kemi më pak e më pak punë. Dhe pacientët do të jenë më mirë të shërbyer. Më saktë do të punohet në parandalim dhe trajtim në fazat më të hershme të smundjeve që të mëzmrim në sala operacioni ose kuptohet, në fazat më të vonshme të... Kuptohet, prevencioni është veprimi më i lirë dhe më i mirë për çdo popullat. Mos harojmë se megjithatë mjekësia primare ose mjekëtam punojnë me kapitacione, se nuk gaboj, nuk dia kanë rrok caktuar apo jo. Pastaj ata nuk kanë kujdestari, ndoshta një herë në muaj, nuk kanë veprimtari plotësuese si mjekët nëpër klinika, që pastaj shkojnë në klinikat e tyre private ose në klinikat tjera private ose në ordinanca private. Besoj se s'do më keq kuptojnë mjekët dhe prapë do më vinë në provita, po qëllimi i këtij emisioni është që të na sharoni. Do të thënë, realisht po kërkoni i prekët disa elemente që ne insistojmë. A i keni trajtuar edhe ju këtë çështje me juve? Do të thënë, ne në këtë draft version insistojmë që edhe mjekët të mjekësisë familjare të nivelit primar shëndetësor të kenë rrogë të garantuar. Ne kemi situata kur një mjek i ri merr pak qisharak, do të thonë, dhe të marrën pastaj kapitacionin në fakt të bëhet sipas llojit të shërbimit që ata e bëjnë. Dhe kuptohet çdo mjek që ka investuar në vete dhe ka mundësi të bëjë shërbime shumë më të mëdha, do të paguhet për shërbimet që i jep. Nga ana tjetër, kur themi se për veprimtarinë shtesë, që ne insistojmë të futet në këtë ligj dhe ajo të liberalizohet, në mënyrë që ne të kemi komplet treg të liberalizuar, se për moment një mjek nuk mund të ushtrojë detyrën e vetë, edhe pse on 24 orë mjek, qoftë i mjekësisë primare, apo i sekundare, si terciare, në moment kër i mbaron orari punës, ai nuk mund të punojë punë shtesë, nga shkaku se është i kufizuar me ligjin aktual për veprimtari shëndetësore dhe për mbrojtje shëndetësore në fakt. Për mbrojtje, prandaj po. Dhe ne insistojmë në liberalizim të komplet të punës shtesë në të tre nivellet e mbrojtje shëndetësore dhe kjo do të rriste kualitetin e veprimtarisë. Dhe puna shtesë si në nivel horizontal, ashtu edhe në vertikal në gjithë veprimtarit nivellet e mbrojtje shëndetësore, do të rriste kualitetin dhe do të ofrojte shërbimet më të mira kualitative edhe popullatës shumë më lehtë. Dhe disa ne është evidente se kemi problem me pacientët dhe pacientët kanë problem me ne, me çështjen e përcaktimit të termineve, pritjes së gjatë për disa kontrola, për disa lloje ekzaminimi e kështu me radhë. Kështu do të mendoj se do të kishim zgjedh shumë më letë të kemi akses për specialitetet të ndryshme, pasi që numri i specialistëve realisht vazhdimisht është në rëmje sipër. Doktor, nuk di tani, a do një apo dhe a do t'i kishit publikuar, do me thënë, propozimet të jotë juajet, po nga nga tjetër, të Ministrisë Shëndetësisë dhe institucioneve tjera, qëfar ata ju propozojnë? Dhe qka nëse eventualisht nuk merën parasysh reagimet e juaj, a do kemi protesta si që disa vite më parë kishim, apo si do e zgjidhni problemi nëse nuk ju akalojnë këtë, a si duket, keni ngecë në
Dhe në realisht, ne... Më zdel që po nëzisi unë e protesta, po thjesht po ju kryesë që farë do bëni nëse nuk kalon kjo pak të cilën ju po e kërkoni. Ne si që të thome dhe ma herët, organet kompetente shtetënore që meren me politikat qëndësore, më në fund e kuptuan se ka problem në qëndësi. Dhe problemi është mëse evident. Problemi është në disa nivele dhe është problem pak më kompleks se sa që duket në fakt. Dhe sa po flitni, ose sa flasin, se ndonjëherë po më duket kam përshtypje në doktor, jo të gjithë duan të flasin për problemet, disi se cili tërhiqet kur ka duan pas kamerës të ti tregojnë problemet e vetë, apo kur po vinë para kamerës, besomni apo jo, nuk po duan të shpalosin gjitha problemet. Unë tani live juve për shfrytëzoj rastin se të qerët nuk kom erdhen. Rezultati është evident. Rezultati është evident, po çdo problem zgjidhet duke biseduar, duke folur haptas dhe pa ndonjë paragjykim. Dhe këtu kemi ne, si që thashë, është problemi i sistemi shëndetësor pak më kompleks. Ne kemi një sistem shëndetësor ku moshën mesatare e mjekëve është 58 vjeç. Para pension. Ne kemi një sistem shëndetësor ku kemi specialitete në për disa qendrat shtetit ku nuk ekzistojnë. Se marëm Gjevgjelin nuk kemi ginekolog aqë. Në Tetovë kemi ginekolog që çdo ditën ditë kujestaron. Në Gostivar kemi bashkë me një departament ku kujestarojnë ortopedi, urologu, kirurgu, vazhdimisht. Në Kërçov kemi dy pediatër. Strug një oftalmolog nëse nuk avoje. Një, dhe më thënë, këto janë numra që janë realisht... Urolog keni pak, shumë pak. Problem, që janë realisht problem, a nevojat e populatës son dita ditës rritë. Dhe nga anë tjetër, ota e mjekve, ne kërkojmë që një pjesë kompetencave të planifikimit të personelit mjekso, ti mare ota e mjekve, që ne të bëjmë statistik të sakt dhe nevoja që ne do të naduam për të zhvilluar ashtu si që duhet mbrojtje shëndetësore në të gjithë nivellet dhe të gjithë specialitetet. Ne kemi situatë kur dhe të ngelim për pak kohë nëse nuk kemi veprimtari dhe dhe një aktivitet emergjent, do të kemi problem me anesteziologët dhe reanimatologët. Do të kemi problem me patologët. Duke ditur se karcinomet janë në rritje sipër dhe diagnostifikimi i tyre bëhet në fazat e vonshme, tretimet e tyre me onkolog. Ne në gjithë maqinimin perëndimore kemi një onkologë. Këto janë të dhëna që... Gjollëcën e kemi në atë pjesë, doktor Iliri në këtë pjesë, është si shqiptar, por onkolog në shkup me gjithat kemi, po. Po, ka onkolog, por nuk është mjaftushëm. Deficit kemi. Është, ne flasëm për numra që realisht janë alarmantë, dërisa ne nuk i qasemi problemeve dhe obligime o ashtu si që duhet, dhe të nëzisim që të rritë, të ngelin këtu dhe të specializohen që të apën mbrojtje shëndetësore këtine kësaj populate, këtine njerëzive këtu që jetoj, ne do të kemi probleme. Nga anë qëtër nuk është vetëm paga. Janë edhe kushtet cilat i kërkoni për të punuar aparatet? Ne kërkëm kushtet mundësi për avansime, për përsosje dhe kuptohet. Këmbim përvoja, ma mërë menja që keni nevoj dhe tjeni në hap me kohën në botë, shumë intervenime bëhen të cilat të kënenit po bëhen. Kuptohet se gjithësi, por këtu ne në duon, prandaj edhe jo rastësisht të thash në fillim mirë njohen që u dhash publiki juve, se ne kemi një kampanjë anti-mjek që është zhvilluar 12 vjetë me rath. Por qdo problem ka pas fajet i ka pas a priori mjeku. Jo qdo herë mjeku i ka fajet. Ne nuk mund të themi se edhe nga ana e fillës sonë është çdo gjë ideale. Do të thonë, faji është çdo herë jetim, me respekt doktor, është jetim, nuk mund të dim se i kujt është faji, po është e vërtetë që sulmohen shpesh mjekët me faj pa faj. Do thonë, ne realisht. Por edhe qytetarët shumë herë edhe ata nuk kanë faj. Po ata i kanë ligjin për mbrojtje shëndetësore. Kuptohet, pacientin e mbron një ligj për mbrojtje të drejtave të pacientëve, mjeku nuk e mbron asgjë. Dhe ajo ishte shkaku që ne edhe vazhdojmë të insistojmë në... Qëfar drejtë tjetër përveç pagës, kushteve po kërkoni? Ja, nga qëka të mbrojnë jo? Nga sulmet e pacienteve, nga vetë
përfaqësuesit e ose udhëhecit e klinikave apo Domethënë në gjithë ato që ne i kërkojmë. Një kërkojmë fillimisht obligimet tona si mjek të jenë të definuara fiks. Se ne i kemi obligimet si mjek, ne i dim ata që duhet t'i bëjmë si detyra që i kemi si çdo mjek që ushtron detyrën e tij mjekësore në këtë territor, por ato të përpilohen në një liç apo stafat. Më tej, pagat çdo pacient, çdo mjeku të përcaktohen pagat me ligj dhe mos ketë një mjek nevojë të merret me organizime të ndryshme dhe sikletet se ç'ndodhen nëse njëra apo tjetra strukturë politike vinë dhe do të cënoje pagën e mjekëve. Me një fjalë, ne tentojmë me këtë ligj të evitojmë ndikimin politik në veprimtarinë shëndetësore. Dhe kështu që zgjedhjet që i propozojmë ne janë zgjedhje afatgjate, janë zgjedhje që janë sistematike dhe janë zgjedhje që shkojnë në favor për çdo mjek të jese i kënaqur në veprimtarinë e tij, në kushtet e tij, në statusin e tij shoqëri, ma do të krijojmë kushte shumë më të mira që çdo pacient të jese i kënaqur. Ne nuk mund të kemi pacient të kënaqur nëse mjeku nuk është i kënaqur. Dhe problemi kemi... qëndron këtu se që të dy palët janë të pakënaqur momentalisht. Dhe për momentin të dy palët të pakënaqura se çdo herë zhvillohet një amozitet. Faj po ngel jetim, sinqerisht, vështë që të gjeni zgjidhje, jo rastisht ju morëm sonte në provita, duke ditë faktin dhe duke ju ndjekur normal vazhdimisht, se po kërkoni drejtat e juaja që normal është, ashtu si që dhe gazetarët apo jo kërkojnë drejtat e veta për të mbrojtur nga shumë qështje, ashtu edhe mjekët, kështu që e keni plotësisht... Draft versioni jonë është aq mirë i përpiluar. Pse e ndruan atëherë, doktor? Duke i konsultuar ekspertët e lëmive të ndryshme, që mund të shfrytëzohet në bukfalisht në çdo profesion. Pse është ndruar dhe ka dalur si propozim nga Ministria e Shëndetësisë, ne nuk e kemi idi. Nuk e kemi përgjigjen ende? Nuk e kemi përgjigjen, por ne do të insistojmë që propozimi ynë me ata pikat kyçe me çdo kusht të shkojë. Krejt, okay, krejt. Ne kemi nuk ma dhatë përgjigjen çka nëse nuk kalon ashtu siç e keni propozuar ju. A do e pranoni? Ashtu se nuk pe di edhe nuk më treguat edhe çfarë ju ofruan ata. Ne realisht nuk e dim se çfarë do na ofrojnë. Ne tani jemi në bisedime sipër dhe insistojmë në këtë. Nëse jeni në bisedime pak diçka mund të na tregoni doktor çka ju ofrojnë. Ato thonë se ne do të pajtohemi, se janë të vetëdijshëm se ky sistem shëndetësor nëse nuk pason ndryshime në drejtim të përmirësimit të kushteve të përgjithshme, do të bjerë në kollaps. Me këtë do të jemi humbës gjithë. Ne çdo ditë na ikin të rinj. Çka konkretisht ndryshua? A mund ta thoni në provita? Ju ndjekin edhe mjekët, mos harroni se thon, unë këtu përfaqësoj mjekët. Po. Po le ta dinë edhe ata çka po flitni me ministrat, me ministrin. Dhe përfaqësoj mjekët dhe jam në mbrojtje të tyre. Dhe nuk përfaqësoj ministri, nuk përfaqësoj qeveri. Dhe ne kërkuam pagat, kërkuam të drejtën e punës shtesë, kërkuam të drejtën e lëvizjes horizontale dhe vertikale të lirshëm në sistemin shëndetësor, ma që çdo gjë që ne të bëjmë të jetë në suazat e ligjit, të ne të veprojmë në suazat të ligjit, ashtu si që dim të bëjmë punën tonë më mirë të mundshme. Dhe këto pika më me rëndësi në propozimin që tash për moment është në shqyrtim publik, nuk janë. Duke në thënë se këto do të futen në ligjin për mbrojtje shëndetësore. Ne insistojmë dhe këmbgulli. Këto pika që ne insistojmë që i kemi përpiluar, do me thënë, nga 2015 e këndej, avash-avash janë analizuar dhe me përpikshmëri janë shqyrtuar dhe nuk cënojnë realisht politikat shtetërore që të futen me çdo kusht. Po, dhe prapë edhe njëherë pyesh, nëse nuk futen, çka do bëjmë, apo të presim si rjedh situata? Unë besoj se, dhe futet, se mu përratë se u thash në momentin, më gëzon fakti se fillimisht nga një vjetë e gjysë që biseduam vazhdimisht në lidhje me këtë ligj,
Nga refuzimi i vazhdueshëm se nuk diskutohet për ligj për veprimtari mjekësore. Dhe për një moment u kuptua se duhet të sjellë dhe u fut në procedurë. Tani ne jemi në procedurë sipër dhe këtu do të insistojmë që këto ndryshime, në fakt këto pika që neve na tangojnë më së shumti, detyrimisht të futë. Se ne jemi bartës të veprimtarisë shëndetësore. Jam keq sinqerisht që në studiu nuk kemi përfaqësues ministrisë të shëndetësisë, të sindikatës, po pse jo edhe mjek tjerë ose të ndonjë shoqate, po le të themi se kësaj radhe unë e huqa punën. Le të themi ashtu, po besoj që në shtator ose kur fillojmë nëse vazhdojmë apo jo me emisionin Provita, me ciklin e radhës, do e trajtojmë dhe do kemi risi, domethënë më të sigurta dhe do dim se a kaloi, a e kthyen draft versionin ashtu siç ju e keni propozuar apo ndoshta do të ndryshojnë. E mire e kësaj pune, e këti ligji për veprimtari mjekësore, është se të gjithë mjekët janë në një rëna. Bëjmë fjalë, duke nisë nga oda e mjekëve, që ishtë iniciator për nxitjen për sjelljen e këti, gjithë antarët që janë të odës e mjekëve, do më thonë gjithë mjekët aktiv që kanë licencë pune dhe veprojnë këtu, janë pro këti ligji. Gjithë shoqatat profesionale e mjekëve janë pro këti ligji. Të gjitha, dhe me thonë, të gjitha organet tjera, dhe me thonë, jo qeveritare që funksionojnë, apo shoqatat të ndryshme, janë pro këti ligji që meren me mjekësi. Bile, në përpilimin e këti ligjit, të thonë të drejtin, kanë marë pjesë edhe disa antarë të sindikatave aktualisht që ushtrojnë detyra sindikale. Dhe ata kuptohet, duke qenë përfaqësues të sindikatave dhe duke tentuar të mbrojnë gjithë stafin që punon në Ministrinë të Shëndetësisë, si punëtor të Ministrisë të Shëndetësisë, tentojnë të mbrojnë interesin e të gjithë. Për dallim nga ata, ne si odhe mjekve kemi shumë më të limituar. Sa për fakt, kemi dikun të 2000 mjek që bëjnë veprimtarinë e tyre në shëndetësi publike, nërsa 30.000 punësuar ka Ministria Shëndetësisë në sektorin publik të mbrojtjes dhe të në sektorin përgjësi. Në përgjësi. Ata janë teknik personel, mje motra, laborant, teknik radiolog, vozitës, punëtor krahu. Pa cilët normal edhe mjekus funksionon, do të po? Gjitha ta. Mu këtu është ajo diferenca që ne e për. Për dallim nga këto 2000... Fatë një qështje ma përmendet kolektive, edhe... Marveshje kolektive. Po, a do thëtë për marveshje kolektive, mjekët nuk duhet t'i fusë një aty, po vetëm pjesën tjetër. Në sharoni pakët, që pak vapës në studio, nëse ka mundësi regji, apo kolegë, reagoni. Ne bisedojmë, dhe me thëmë, nëse dhe do t'insistim të që pagat e mjekëve të futen këtu, ma që do të vazhdoj kuptohen këto ligjet të sjelen edhe për veprimtarit tjera mjekësore, dhe me këtë varian, dhe me thonë, nuk ka nevoj që të kese marveshje kolektive për këta grupacionet të punëtorve, pasi që gjithë këto obligime, detyrime, paga, e kështu me radhë, dhe të futen në të reguluara me ligjë adekuat. Ashtu si që ka në Maqedoni edhe disa ligje për veprimtarit të ndryshme profesionale. Dhe mendoj se nështë zjedhje afatgjate në këtë mënyrë. Marveshjet kolektive, e shofëm se pësojmë do një ndryshim në gjdo 6 muaj, nësa ligji nuk ndryshohet aqë letë. Ne kemi edhe një grupacion tjetër, që nuk është e kyqur absolutisht as pak në marveshje kolektive. Ato e në mjekët të mjekësis primarë. Ato nuk janë të futur në marveshje kolektive. Ku janë ata? Në cilin... Ose në ligjin e mbrojtje shëndetësore? Ato janë në ligjin e mbrojtje shëndetësore dhe me marveshjen me fondin për mbrojtje shëndetësore. Ato nuk janë të futur për pagat e tyre. Ato se janë të anashkaluar ose janë... Do me thëtë, realisht ato janë një grupacion ma indjeshëm, ma të prekur, ma indjeshëm që mbrojtje të drejtave të tyre nga grupacionit tjetër ka ma pak, realisht të tonë. Dhe këtu kemi edhe një grup tjetër të mjekve, që është grup që nuk është në rjetë, që janë primar dhe komplet privat, që nuk kanë kontrata me fondin, ato as pak për nuk janë të kyqur në mbrojtjen e
të drejtave të tyre. Kemi nga ana tjetër mjekët që punojnë në inspektoratin sanitar, në inspektoratin e doganave, këto me radhë që as pak nuk janë të përmendur askund. Dhe ne ç'bëjmë me këto mjekët? Me këta shpët bëtë, a filluat i futni këtu apo? Gjithë këto mjekët futen në këtë ligjin për veprimtari. Veprimtari mjekësore. Dhe me thënë, ne propozojmë një ligj që i mbron gjithë mjekët në gjithë veprimtari. Pa ma parasysh se ku punojnë, anë vende rurale, anë inspektorate, anë për shkolla. Ose gjithë përfshirët, prandaj ju them se ligji është komplet gjithë përfshirët. Gjithë mjekët që bëjnë veprimtari dhe që janë mjek dhe punojnë ndë një loj pune në do një institucion. Fushën e mjekësis, të zëmë, sektorinës. Në do institucion, edhe ajë bënë mjekësi që punon në inspektoratin për mbrojtje shëndetësore. Edhe ajë mjeku që punon në dogana bënë... Po edhe në shkolla janë mjekët, e ke fundit janë profesor, po... Edhe për mbrojtje, edhe profesor. Në komplet një mjek do të ishte mbrojtur, me këtë liqë. Me specializantët, doktor, sidomos këta privat, kumë, qka u bëmet grupë? Se edhe ata, dini edhe vetë, reagojnë, kërkojnë drejtat, ato janë një grupacion, ato ishi një grupacion, edhe nuk ka numër i vogël. Ato ishi një grupacion që realisht ishin shumë të cënuar, u zgjith pjesërisht problemi i tyre, të themi të drejten, ata tani marrin një loj page, u paguan paka shumë kujestarit, por nuk është zgjedhje sistematike. Nuk kanë pak, po me kujestari? Më thënë, ato që edhe grupacioni që ishte me kofinansim, kishin kufizim në paga dikun të 18.000 denar, që nuk mbulon edhe hargjimet elementare për të bë avansimin e tyre që bëjnë dhe punën që e kryin. Do të edhim se ata kolegë tanë të ri që specializojnë tani për moment, dhe që jenë në specializim privat. I bën gjithë dëtyrat dhe gjithë obligime si që me qenë i punësuar në një institucion, a prat ngele më pak i paguar se ai tjetëri që është i punësuar, kjo nuk është të drejtë. Prandaj edhe insistojmë në këtë. Mendojmë se me këtë ligjin për veprimtari mjekësore, që ne e kemi si verzion të përpiluar ashtu, i mbulojmë të gjithë kolegët tanë në cilin do veprimtari, në cilin do nivel, në cilin do institucion të veprojë. Cili është paga më e ullët për cilin do i këshit pranuar si mjek? Ne nuk e diskutojmë paga. Do me thënë ju e keni... E keni dhënë propozimin e juaj? Ne kemi dhënë propozimin e juaj. Prej 60.000 deri 100.000, apo? Varësisht se cilën shka? Neto pak minimale e doktorëve si mbas nivellit të arsimit. Shkon prej 60.000? Prej 60.000 deri 100.000. Mjeku i përgjithshëm do ketë, si pas jush, duhet të ketë. Duhet të ketë. Duhet të ketë. Dhe ne do të insistojmë në këtë, edhe pse tani nuk e kemi. Pak e që kuptime, ju lutem edhe juve, po dhe gjithë juve mjek të nderuar që eventualisht për në ndishtë një sonte, ose ndoshta do në ndishtë një në ritransmitimet e tjera të provitës. Eventualisht, kalon draft verzioni, i keni 100.000 denar rok. Nëse marim parësysh klinikat private, e kanë rogën sa e kanë, po ata nuk guxojnë të marim as dhurata, as rushvet, po as të japim çmim për do një shërbim të caktuar. Si do e zgjidh këtë problem moda mjekve? Pak e shkuptime, e lutem, unë jam me gjithat zëdhënës disi ndërmjet qytetarve, përmes tyre, dhe me dhe përmes meje, shkojnë pyetjet në adres të bashkëbiseduesve, ja, këto kem më këtë pyetje në faqen time të Facebookut, po... Dhe thënë, realisht keni plotësisht drejtë. Qka në këto raste, kur kemi mjekë që kanë qmim? Pa, respekt, dhe thënë, nuk po e thamë mund se unë nuk jam inspektor, po kemi pyetje nga shikue si mështja përmend një emni, s'kisha dashë të qëri. Dhe ne me plotë përgjisi, bëjmë fjarë, nëse ne arim të këtë që e kemi caktuar si qëllim, që rroga themelore, si mbas arsimimi që është bë, është pak dhe ki sistem, është sistem që i siguron mjekut paga solide për kushtet që shtetit ne kujetojmë për moment. Dhe mbas kësaj, më përrat janë gjithë obligimet dhe të drejtër. Dhe obligimet, nëse dikush cënon etikën tonë, ne merime me ta.
në çdo identifikim dhe vërtetim të keq përdorimit të pozitës së ty dhe mos sjellës së ty etik, ka mekanizma oda e mjekve se si duhet të veproj. Dhe këto njësu janë parafane në ligjin për veprimtari mjekësor. Dhe nëse ati mjeku dhe identifikojmë ne, kuptohet, ne nuk duhet të generalizojmë punën dhe dikush të vije, tash supozojmë, jemi këtu, se vdia do të thote, gjithë mjekët janë kësisoj. Nuk duhem të generalizohem në atë mënyrë. Dhe prandaj të tentojmë të identifikojmë. Edhe ekzistojnë kutit apo jo? Do të identifikojmë dhe të dënojmë ato mjek që do të prishin imazhin e çdo kolegu tonë. Me të vërtet nuk kanë rregull dhe nuk kanë fair, për shembull, që të shtihen gjithë në një fazë. Për respekt për çdo kolegë tonin që punon dhe çdo veprimtari dhe prandaj insistojmë në kësi lloj pagash, që ne në mënyrë shumë të mirë, të shëndosh, shumë natyrale, në bazë të arsimimi që e kemi bërë, të merrni edhe të pagueni. Pagueni dhe të respektojmë etikën tonë dhe kodeksin e sjelljes tonë. Së fundmi, ne bëjmë 6 vjet fakultet, bëjmë 1 vjet stash, bëjmë 6 vjet specializim, 2 vjet subspecializim. Edhe pastaj vazhdimisht mësoni studionin që të jeni hapë e kohën. Edukimi, 14 vjeçar. Jo rastisht nuk mund bëhemi mjek gjithë. 14 vjeçar. Mendoj se nuk diskutohet se me bachelorët për 14 vjet sosin 4 herë fakultet. Ska diskutim këtë pjesë. Nëse e mbarut çështjen ose unë lëshova diçka për ligjin për veprimtari mjekësor, a mendoni se është me rëndësi? Nëse jo, të shkojmë pak tek ligji për mbrojtje shëndetësore, edhe këtu hyn disa çështje. Për ligjin për mbrojtje shëndetësore, disa herë kemi folur, jo vetëm me juve, kemi folur edhe me përfaqësues ministrisë, kanë thënë se do të bëhet, po bëjnë përpjekje, kështu me radhë. Akoma, gjithë kohë është pason ndryshime, do me thënë, definitivisht, fjala reformë shëndetësi është prej se mbaj mend. Fjala reformë shëndetësi është një ndër... Unë prej kur e mbaj mend, po, më t'i ku, 25 vjetë, po. Një ndër kockat më vështira më duket të çdo qeverisje, dhe reforma në shëndetësi, nëse duham t'i bëjmë, duhet të nisim t'i bëjmë ashtu si që duhet. Për fat të mirë, në përpilimin e këti ligjit të ri për mbrojtje shëndetësore, janë të kyqur edhe odat e mjekve, të gjithë odat e mjekve, edhe shoqatat e ndryshme profesionale. Ne si odat e mjekve kemi dy përfaqësues në lidhje me këtë, sa për hirë të vërtetës në një draft, verzion që në dha, më falni, ministria, tre odat e mjekve, stomatologve dhe e farmacistëve, e refuzuan atë verzion dhe rinis një... Prap do të përpilon një draft verzion? U rinis, dhe me thënë, është të... Tani kemi një verzion të 4 pune, që vazhdimisht përpunohet dhe gjdoherë ministria futën diçka që imi marrë dhe është ne insistim të bëhet ndryshimi dhe mendoj se avash silet një verzion që do tjese funksional në kuptim të atë që thamë edhe të punëtorëve shëndetësorë edhe të pacientëve. Shpresoj, doktor, shpresoj sinqerisht se edhe ju keni halet e juaja. Lirisht do them, ashtu si që di halet e qytetarve, unë i di halet edhe të mjekve, problemet e tyre, se nuk është letë sot të jesh mjek dhe të punosh në të kushten cilat punoni, do shta dikush do thot se mire ka mjekët, por se cilje ka mendimin e vetë dhe nuk jem këtu ne për të gjykuar se kush qëfar mendon dhe kush qëfar thot, më rëndësi ishte që të nashqaroni se qëfar po kërkoni dhe qëfar momentalisht po ju ofrojnë. Ata pjesë nuk patë mundësi të marim gjatë kësaj bisede, besoj se në emisionet e ardhshme, që ofse jo tani gjatë kësaj vere, besoj që në ciklin tjetër do mësojmë se qëfar ka pranuar Ministria e Shëndetësisë dhe në qëka ju keni lëshuar pej, gjithë një me shprej se do të fitoni ata që e kërkoni se mjeku është mjek, s'ka diskutim shpëton jetë, e kështu me radhë. Ndo një risi për cilën do të këshë dashur të ndani me shikuesit, shumë shpejti i kukua, doktor, nuk di për juve, kemi edhe 10 minuta deri në fund, risi për odën e mjekve.
më t'i ko edhe shpike dëmë, të zakonisht pyesh sa përfshien mjekët tanë, sa ata i kanë drejtat e barabarta me mjekët tjerë, sa po përdore gjua jonë në këto, se ju më premtuat që do ndryshoni edhe do bëni edhe se veçfaqja më shumë letë është diçka është edhe banale kur dikush lefdrohet me respekt, se kanë bërë faqen në gjuhën shqipe, veçfaqen, po edhe ajo është e ke fundit një pun tjetër. Dhe sa oda e mjekëve ka ingerenca të kërkoj që Ministria të siguroj përkthyes në çdo klinik për ata që nuk e flasin gjuhën tjetër. Nga se në gjithë vendet e botës, nëse eventualisht një qytetar nuk din gjuhën në vendin që jeton, i gjenë përkthyes. Pa marë parasysh se nga cili vend i botës është. Tek ne kemi të posuar tani mjaft, kemi edhe motra medicinale edhe plot, po nuk kemi përkthyes. A keni ingerenca ju ajo? Do të thonë, dënisim nga e fundit. Dënisim nga e fundit. Oda e mjekve, realisht nuk ka kompetenca të merret në veprimtarinë e institucioneve shëndetësore. Dhe kuptohet se... Po, ka drejt propozoj? Do të thonë, ne mund të japim sugjerim, por asesi nuk kemi kompetenca dhe nuk kemi drejt të merremi. Kjo është çështje e Ministrisë së Shëndetësisë. Por sugjerim keni drejt, nuk dia i keni dhënë. Do të thonë, ose po punoni vetëm në odën e mjekëve? Ne vazhdimisht kemi komunikim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe japim sugjerimet tona dhe kjo punë duhet të bjerë në kompetencat e Ministrisë të Shëndetësisë dhe Agjencionit për aprovimin e ligjit për dëgjusi. Dhe këtë punë duhet nuk mund të bëjnë motrat medicinale apo mjekët, nëse veç duhet të bëjmë, duhet të bëjnë përkthyesat kompetent dhe një pjesë e detyrimeve bie në fondin e mbrojtjes shëndetësore ku ata duhet të përpilojnë në fondin shëndetësisë duhet të përpilojë formularët në dëgju. Besoj se do na dëgjojnë këtë pjesë ata. Sa i përket odës së mjekëve, sa i përket odës së mjekëve, do të thonë në këtë drejtim edhe konform ligjeve aktuale dhe detyrimeve tona. Tani për moment është duke u zhvilluar fotografimi i gjithë mjekëve dhe ata e shofën në web faqen edhe në Shqip. Edhe në Shqip, nga dita e alfabetit u lëshua versioni në gjuhën Shqipe. Dhe në thënë, shofën orarin e fotografimit të çdo mjeku dhe në rimarja e, të them ashtu, apo riformulimi licencave në fakt i legitimacioneve të reja nga oda e mjekve, dhe ato legitimacione dhe jenë edhe në gjuhën Shqipe, kuptohet, dhe do t'jenë digitale me qip të integruar, kështu që me përpilimin e një softwareit komplet të ri që e bëjmë në odën e mjekve, mjekët që dhe të shkojnë në edukim të vazhdueshëm, në për loj-loj seminare, kongrese, kështu me ratë, që mos kënë nevoj të mbledhin certifikatat në form hard copy të letrës, dhe t'i ruajnë ato, për të kënë mundësi me legitimacionin e ri që do të marrë, dhe të më të kalujnë në të eveniment ku do t'jenë, dhe pikat të registrojnë automatikisht që të evitohen sa më pak të lovit. Punë tjetër që u bëvë tani, është se... Doktor, vullat nuk po i shofë në gjuhën Shqipe. Shpesher i kemi komentuar, nuk dita sh a jeni jo personi adekuat që li duhet ja për ashtroj këtë pyetje, apo nështë ta duhet në institucione tjera. Edhe mjekët tam, oda mjekëve mundet dikoj këtu. Vullat e odës mjekëve është fakt se nuk janë tani edhe në gjuhën Shqipe, nga shkaku se jemi të detyruar të ndrojmë statusin e odës e mjekve dhe të futim gjuhën Shqipe si në përdorim zyrtar, dhe atë pun e bën kuvendi sjelljen e statutit të ndryshimit të statutit dhe pas sjelljes e statutit të ri me këto ndryshime me njërë dhe të bën vullat e qendrës dhe të gjithë dhe thëmë organizatave komunale ku marën pjesë dhe komundet. Dhe minutat e fundit për ju, për shikuesit e Provitës, për kolegët që në e juaj normal që në ndjekin, dhe gjithë shka që ka të bëj me këto kërkesat e juaja. Unë mund vetëm të siguroj gjithë kolegët e mi, se
ne do të këmgullim në kërkesat tona dhe do të insistojmë atë që mendoj se e meritojmë ta fitojmë si esnaf mjekësor këtu, dhe kuptohet me gjithë fuqit tona, diturit tona dhe gjithë kolegët tanë, edhe pse kemi përkraje jashtëzakonshme të gjithë kolegëve, qofshin duke ushtruar në një detyrë për momentin apo të kyçur në jetën profesionale, apo shoqatë profesionale, dhe do të këmbgulin si uot bashkë me ata që të arrim qëllimin tonë në këtë drejtim të drejtave tona, kuptohet me të vetmin qëllim që të krijojmë një sistem më të mirë shëndetësor, që në si rezultati fundit të jenë, qytetarët e tonë të jenë të kënaqur nga puna jo. Kjo është kënaqësia më e madhe jona, por kuptohet. Nëse ju arritin pagën, do na ikni, doktor? Jeni kirurg, mund të gjeni punë ku të doni? Realisht ikin. Moshën nuk e keni problematike që për të... Realisht ikin shumë prej kolegëve tanë, dhe ne duhet, është minuta e fundit që ne të ndryshim diçkim dhe të veprojmë diçka për sistem më të mirë shëndetësor. Doktor Hilbert, faleminderit që ndatë ko, erdhët këtu, na sqaruat këtë dilema, nëse ndonjë çështje ose ndonjë shaka mund të themi kështu, e përdoro ose thënë më sakt, nuk kisha prapavit të në aspekt negativ, po me gjithat duen disa çështje edhe tek ne të trajtojnë, apo jo s'mundemi çdo herë të flasim vetëm bardh, kemi probleme, kemi kritika dhe në adres tonën edhe në adres të juaj nga qytetarët e kështu me radhë, kështu që unë juroj që sa më shpejt të kalon ky draft propozimi juaj, jo i Ministrisë të Shëndetësisë, por besoj se do të shifimi me rezultate shumë shpejt. Edhe unë besoj dhe do të insistim me rezultatet mira të shijemi. Ju faleminderit për ftesën, që më dhatë mundësin të bëjmë këtë njoftim për opinionin dhe për kolegët tanë, dhe faleminderit që luajtë të rolin e sindikatës, ministrisë. Që nuk e luajtë të rolin, po nuk në erdhen, doktor. Përveç doktor Idrizit i cili ishte në disponim të vijes, sinqerisht, kështu që e përshëndes këtë, po shumë vonë u bëdi si eftova vonë, s'ka diskutim aty, kështu që kërkoj të vijes. Edhe nga unë e përshëndes. Po puna është të tjerët normal e patën. Vëzhdi, do shta pushimet e kam bëtë vetën, sësh me rëndësi, kryesore, nuk do më ikni as njeri prej atyre kompetentëve ose përfaqësuesve të institucioneve adekuate nëse fillojmë ciklin e ardhshëm dhe nëse kemi risi, apo jo? Po, pa tjetër. Ne jemi këtu për gjithë ato risi, po. Faleminderit. Faleminderit. Kaq pra për sonte shikues të nderuar, ndoqët këtë emision ku trajtuam dy tema, më sakt ligjin për veprimtari mjekësore, ose thënë më sakt propozim ligjin, dhe propozim ligjin për mbrojtje shëndetësore, a propozim ligje këto, që Oda e mjekëve në bashkëpunim me gjithë mjekët, si që tha edhe iftuari unë në studio, e kanë përpiluar, por ka është cunguar, nëse nuk gabojnë nga Ministria e Shëndetësisë, se çfarë do jetë rezultati, neve në ngellet të presim dhe sigurisht se po që se kemi ndo një informacion më të ri, do e kumtojmë për mes emisionit, apo pse jo edhe për mes edicioneve informative të programit tonë. Deri atëherë ju mirë mbeqin, ndërkohë që juftoj që të nëndishni edhe të hënën e ardhshme.